po bën gati një muaj që qeveria që e Kosovës e ka pranuar draftin e asociacionit, por nuk e ka publikuar ende. Ndonse kryeministri kurte ka mbajtur fshet atë draft, disa njerëz caktuar të shoqërisë civile e kanë publikuar atë. Për të diskutuar për mbajtjen e këtij drafti dhe trivjet e qeverisë së Kurti, sot në studio kemi ish deputetin e Aleancës për armërinë e Kosovës, zotrin Daut Haradinaj. Zoti Haradinaj, faleminderit që pranuat ftesën. Faleminderit për ftesën. Zoti Haradinaj, siç e thash, u bën po bën gati një muaj që qeveria që ka pranuar draftin e asociacionit, por nuk u bë publik nga ona e qeverisë. Si e keni parë uh, kët strategjinë se, se mund të themi qeverisë nuk po i bën publik një dokument as transhesion. Po fakti që nuk po e publikon, po dihet që është një dokument që është ekzagjeruar ndonjë kohësos. Domethënë, arsyeja e parë pse nuk po e çesin publik vetë qeveria, unë mendoj që i përshkak për, për mbajtjes draftit nuk po publikohet. Dhe është ma tepër kur dije që drafti ma tash veç është prezentu, nëse është i vërtet 100% i sakt ajo që e ka qitë bërëjmë Ramadani, edhe shije që më rrana drafti është një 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 regres, një rami ose një goditje shumë ma e madhe se sa pretendimet në 2015. Përshamë dhe është përfshirë rezoluta e komet bashkume në 24-4, është eliminu kushtetuta e Kosovës, për shumë, ju gëndonë kompetenca ekstreme, ekzekutive, e asociacionit për i e presidentit që shpiquj në zavënds presidentit e bordit, e dhejtë e emrimet e komandantit policise, simbolet e menagjimin financiar... Pasë që pa është e arbitrajët për ashtë të përshqitë së përme? Për o shumë e rëndësimi di që kur thëshin që kjo asociacion, është sikur se asoci, asoci, asociacioni i komunave të Kosovës është absurd me i thonë dikujt, është i konë përdo e mashtru, në 2023 dhe njemi turnu. Oshtë të pa vërtet, dhe në kjo asociacion është shumë ma i keqë se sa so pretendimet në vitin 2015. A so në atë kohë përsa vishë shine sa rralë herë shkruun shtetit Kosovës. Tjetëra është se, unë mendoj është një gabim fatal, është se kjo nuk është ma bërem vetëm institucionëve të Kosovës, por është me dorë të drejt për drejt sëveri zërtarët sërbisë. Pra ta shtetë, në kohën kër fletëshim në në 2013-2015, epse në atë kohën i vetëm personalisht i më kondër, edhe jam edhe sot kondër këti asociacioni, në atë kohë për shamë nuk ka pas, që shme thonë, influencës së qasje direkte Serbia zërtare. Me këtë asociacion, Serbia është pjesë përberë se ullheqës se këti asociacioni. Kompetenca që ka këj asociacion, pra përthojmë nësë është e sakë, me ndoj që i te kalojnë ato pretendime që i thejke zoti Kurti nuk e cënon kushtetutën, nuk e cënon ranin kushtetut shmeris në Kosovë, është krejtë që është e pa vërtet. Për këtë arsujë dhe zoti Kurti nuk përbohet burë, a i në fakt edhe ashtu nuk duke të fërqio burë, që një farë mashtrusi, po nuk përderme i shpjegu poplit, që ka ka pranu, që farë obligime shka marë nda i bashkësi ndërgëmtare, si do të interpretohet nësi ndëritohem gjukatës kushtetuse, që farë roli ka gjukatës kushtetuse, dhe në që farë nivelli do të shkonë, kush i ndëritohet asaj gjukatës, qeveria apo në i mekanizm tjetër, pra aj nuk për del me e shpjegu, për pas që i për edhe për mundohet me i manipulu ata bes... njërë që i kanë besu. E që nëse shë për shamë për ju dhe në tre vjeqare, kurti, as një për i përëmtimeve që i ka dhonë, nuk i ka mojtë. As të vedem, që ne sot mujme dhonë, jam burë me këtë dhe prem, nuk e kemi. Nëse flasim për pjesën e vëreut, ose operacionin me së të kota e tha dhe vetë, bile boni mirë që tha, unë e thonë që asë një plomë mos më shkrej për këtë dionë. Dhe në kuvarë për tina. Shrijet, shrijet kjarë që kjo u konë spektaktorën këtë nxarë. Po, Zotë Radinej, gjithë e dim që e përmendet edhe dhejo që ka pasur dikur Zotëri Kurti ndaj këti asociacionin, dërsa tani po mënduhet të arsytoj. Së ka thënë se kë asociacion është shumë maj mirë se draftet e kalume. Si ke parë këto ndryshime të qëndrimet, zëti Kufi? Të ashtë një vërtet është që na e dim që kemi marë obligime në dërkomtarë. Edhe thonë, më këto në drejten duhet me nda përshra në zëti Kufi nuk ka pas përgjësi për marveshjit e të kalumes. Edhe unë e përgëzoj kër njerë e evoluan, kër ka pak, në më thonë, edhe në pse jo dhe në dranë qëndrimet, po jo në në niveli edhe forma që ju shaj posilët e këmë pa debatin ku venë, për sham, forma që i trajton deputet, forma që shi flet në kompetencë tu që ajo ka vendosë për një obort nuk është ka vendosë për Kosovën, pra është e kunderda. Ajo për shamë për të konsideron opozitën për anësishme, për shka këse opozita është e lakë, sepse ajo dashë një pas këtë sheshin të mushën protestusë, edhe me kërku logari, pse ke thonë 20 vjetë, pëse e në bra njerëzit, u bo gjitha jo rëmujnë e krysitetin e Kosovës në për komunat tjera, tu e kundështu, e sot, vjen zotin kurti, me një farë, një farë forme thinoke, mundohet me, me paracit që si një historit suksesit këtë zajednicën e re, që që e ka përfshije edhe rezolutën e kome bashkume, e cila në atë ko më saroni parashe edhe ushtërin e Jugoslavis, mrana për mrana të për rujtën e manastirëve dhe kufinit. Pra është një gabim fatalistorik që e ka bo edhe që vazhdon me mshef, tha, nuk i jepë nuk është transparent për opinionit publik se qëfar obligime është ka morë në takimet e Bruxellit. Me gjithë të të, zëtë e Haradinaj, kryministi ndë njëherë dhe po thëtë endë nuk e ka pranuar për fundimisht, sepse një farfur me ka kurzu me onë të në nëshkrimit. E, nëse e sheni zëtë i kurti, tri hernditi ka qëndrimet e ndryshme. Njerë thotë se kum pranu, masa ne i delë thotë unë e kumë pranu, pa po adhi se ka pranu, masa ne i thotë unë për zbatimin e marveshës asociacionit, pas taj fil ma vonë, thot, jo një akoma se kemi pranu, se pa e në nëshkru nëse kemi pranu, dhe me thonë, unë pozicionin që farër, zëti kurti, sot kur të folë shka, edhe në koftë të rashi, unë e këthej kryt me këqyra për më stërpik. Dhe me thonë, qash pak i besoj, shka folë zëti kurti, sot, që edhe nëse thot, o ka bjeshi, këthej kryt të nalë këqyra Se është jashtë, dhe thon, edhe i ka hu rruga në borë, nuk e denë mas, as ku është, në që disin dhe pëtet, e, pozitës që heshtin edhe e shojnë që është është, është është një dëmë historik që ju ka dëmë i ardhë Kosovë, edhe i mbyllin sytë para kësaj situatë pak është të qëdeqme. Në me këtu nuk bëhet lafë për një kryeministër, ose një asociacion të një kryeministër, për bëhet bo lafë për Kosovën, e i, cili, i cili asociacion në në mendoj që do tjetë një bombe kërdisur mërana Republikës Kosovës. Në me dhe në sepse ne për ju jepim fuqi ekzekutive, një farë mini Republika Serbska po shtë në Kosovë. Me gjithë këtu kritika që keni Zotë Haradinaj që pretendoni se do t'ja selë këtë dame Kosovës, a do t'a pranohet këj asociacion, apo do t'kundërshtuhet nga gjitha partit parlamentare? Ne pej fillimit i kemi dhonë për kraje dialogët, edhe pse si alianës kur s'kemi marë pjesë dhe s'kemi pasë obligime. Pej kohës Zotë Shala, nëse ju kujtohet, edhe vetë Zotë Shala, kemi tërhek për dialogët pikrish për marveshën e asociacionit edhe mi dalë për i tavolinës dialogut, se mi konë pak në aqën. Ne i kemi dho për kraje marveshës, ma dhe i kemi thonë, me një ojën reciproke. Në këtë statut nuk për shije që ka një një ojë reciproke. Logika se një ojë de facto, një ojë de juro, nuk ka de facto, Serbia lyp një ojë de facto. Ne duhet kërkojmë një ojë reciproke, de juro. Kemi shkëmbim diplomatik, kemi marveshe për një ojën reciproke. Ajo nuk e gjithëton këtë marveshe. Shumë pej domëve që e kanë kan pru situatën e Kosovës më ardhë këj propozem, është pikrish përshka kryet një nëqësi zotit kurti. Pej që shorit vitit kalumë kur fillojë së me targat, që tha dhe në ora 12 7 dhe ashtu dhe i kështu, e që i rëfëzaj e që i shtini Kosovë nërë sankcione, e që i prishi mardhanjet me meçtanë, unë mendoj që e storja është e për afert me rambojenë, kur në atë kohë Milosevic i rëfëzante, se cili propozemi dyt i ka arë ma i keq, ma i keq, ma i keq. Në jemi në fazën finale, kur këj propozem me ndoj që është ma i keqi që i ka arë Kosovës, pikrish për shkak si e leve të zotit kurdi, sepse kën nuk u konë bashkëpunus me ata që e kanë shkru. Në ne kemi thonë fillimit, ne jepim për fillimit, në tjepim për kraju, ullu me Amerikanët, ullu me bashkimin e Europian, ma saksisht me Gjermaninë dhe Fransën, jepi i detë që që është duhet me ardhë dhe i të zbatimi i kësa i marveshje, po jo me ordi, gachem, e priti me të ardhë i gashëm, e tashme nga me shku edhe njëherë një, një rinë negocim për këtë asociacionin fjallë që ka po flasim. E mendoj për këtë arsye, unë jo me rezervu me folë se cilë do tjetë qëndërimin të armën rrëth kësa i teme. Unë prapë po thëmë është me personal, mendoj që është një propozim katastrofal për Kosovë. Po, me që thëtë ndështë, kene një mendim se cili do jetë qëndrimi i opozitës këtë rast, a do jetë e kujdeshme, a do tjetë për shtetje blanko, si që për kanë bërë dheri, dheri tash? Ne i kemi dhonë për kraja dhe për opozitën nuk kom mandat me folë, po opozita është mirë me konë unike në qëndrë. Jo me dalë dikush me thone pava, dikush se pava. Kur tonë njën konë me një takem, do me thonë është e pa përgjeshme, shie që opozita nuk o fortë e kjartë, rrëth kësaj situate, por tash me qenë se si është publiku një dokument, për i borem Ramadanit, na nuk mu i me thonë që është 100% qenë përshënë i sakë, se nuk jam kopetantë për me e vlerësu, po duke që kjo është ajë dokumenti që e ka qeveria Kosovës, opozita duhet me konë shumë ma unike, edhe në rrasë që zoti Kurti, por shamë, refuzon bashkëpunimin me opozitën, me gjithë forma tjera, është presidentja Republikës që e ka obligem zbatimin e kushtitutës, edhe ne me u edhe në këtë drejtë edhe ligjore edhe morale, me kërku logari i presidentës. Pastaj është mirë me kërku për i kuindit, i gjashqës që i kemi në Kosovë. Nuk, nuk është të thonë, pëse mësë me shku tre lider të opozitës, më të aku me ambasadorin Amerikan me diskutu për këtë temë edhe me i thonë, a mund është pak me në animu, për shumë nësi i drejtojmë gjukatës kushtetuse, cila do tjetë përgjësia gjukatës kushtetuse, do tjetë në varnë apë pa varnë në vendimare, sepse në atë kohë pe, pe, marinë, si shemën 2015-ën, por mos harrojmë se gjykata kushtetuese i referohet pak edhe ndikimit popullor. Ai presioni ka nga jashtë. Ai vendimi i gjykatës kushtetuese është marrë në kohën kur në kryeqytet kanë qenë 100 mijë protestues kundër asociacionit, kundër Zaidnicës. Sot gjykata kushtetuese nuk e di është çash kompetente edhe është çash serioze për me marrë një vendim drejt por unë kisha botë i Republike që si do mos të të rezoluta 1.244 muhek, mos me egzistu, roli sërbisë mu limitu, asë sa është e më ishme, dhe kompetencat atë si në mos në dërma republike, në menajëmë, siguri, drejtësi, dhe qasën arbitrajsh. Me thonë, këto tri sene do në më eliminu për ati statut për ndryshë është një një unë e thash një bombë e kondër shtetësisë Kosovës. Zote Haradinaj, qeveria Kurti do më përshkon drejt fundit mandatit saj, do më tash përthuji se i ka konsumuar 3 vite. Si ke par qeverisin e Zotet Kurti gjatë këtyre, këtyre vite? Si që dim ka arme pretendime shumë të mëdojan në po shtetë? Unë mendoj që kjo qeveris ka qeveris asni ditë në Kosovë, kjo ka administru, është si në formën ma byrokratike, është është në formën që është ka arme kritika, me sëllme për zhurtarë, për afera për gjona, këta vetëm i kanë avancu ata njështë njëti që kanë qenë, u po që ka pas një lidhje shkurt edhe në afera korruptive, është shtë vetë një qeveri që ka dhonë bi 70 milion të ndere një burimore, që këtu e në automatik kesht, ose i dashme me në raste për prokurrin, i kemi këtu aferat e kekut, aferat e e vojt, i kemi të rezerva shtetrore, kemi rastet pa numërta, do të ketë edhe arrestime shpejt, përshka direkt korupcionit, por unë nuk e këmë pa po dhe nuk më i me thonë që një projekti vetëm në Republikën e Kosovës ka ndodhë për këto tri vjetë qeverisje. Dhe me thonë edhe ato projekte që jënë kontë nisne, jënë shkatru, jënë, jë, qështë me thonë, jënë amortizu, në mungesë të vendimarës e ekzekutivit. Në kjo bëgjet, për shavën që thire e mburë i kurti, kjo është këty në një bëgjet social. Edhe Kosovën e ka këty në një shtetë jo zhvillimor, për ka këty në një shtetë social bugjetorë. E, e ka krejtësisht qasje në gabushme, për qa s'kemi investimit huja, më që i kanë bu 15 inspektorët punës, po nuk është arridur, e shtetit tash i kemi liberalizimin për një anarit, është një rëzik potenciali Kosovë që rinja janë me ikë, edhe shqiet që nuk ka një platformë ose një program, që, si, që si do të njerën masat që me mujtë nuk thëmë për më ndalu, po me mujtë sa ma shumë e reduktu njerë që do të levizin. Pra dhe njerë, po thëmë është të qeverim matë këqia, që e ka pasë Kosova mas luftës. Nëse ato qeverit kanë pasë gabime, afera, e kuptoj, po kanë pasë e projekte gjigande. Po pra, pikrisht kritika e opozitës është po. mungesa e projekte u të mëdoja kapitale, dhe që nuk po zhvilluhen. Pse me ndoni se po ndodhë kjo? A po ndodhë për shak të mos apo nuk duan të punojnë atë projekte? Unë mendoj që janë dyjat. Në për shakën së para pak dhijet e patëm rastin e humë për, për kekun. Në arbitrajë, gjëbit 25-6 milion euro, për shka këta në limit një kontrate që ishte me kontor global në atë kohë edhe që ishte një projekt për kapacitetet e reja energetike në Kosovë me financimin ati, ati investitori. Ne le që e humbëm projektin, le që tash përshamim të ble rrëmë në Serbi permanent, ka ka, ka 500 milion euro dikon vet i qojmë në Serbi me, me lidhje shkurta që i ka kërë me disa individ saktum. Ne humbëm projektin, humbëm miliona, rrëmë o shtrajtu në Kosovë, rrimën e pagunë qytetarë i Kosovës në Koresti i shkonë direkt, edhe kryeministri bënë homë thotë, anë i hargjojnë ata që kanë. Ose më lënu me qebe, pështjelë në me qebe, në zhenu, se kështu është, me thonë, ka shku metri drunit një që në arënë në Kosovë, ndërsa pagat jënë minimale në aspektin ekonomik të ashpohim, dhe me thonë, gjenja ekonomika shumë ma e keqe se sa u konë, e tashë si kur të kush që e mon men këtë qeverisi, kur e kryin mandatin, se të fund mandatit, naturisht tash një vjetë do të jetë një qeveri e re, por në shka kimi majtë menë këtë qeveri, kjo a qeveri është qeveri e zajednicës. Pikrish për ato që e ka kundështu, edhe pikrish për ato që e nëmbrajnë plagun jërzit. Onë nuk e një nërishë këtë qeveri, për posë qeveri zbatimit të zajednicës në Kosovë. Zotë Haradina, i falemderit shumë për këtë bisejtë që më nështë.